Presidenti sirian Bashar al-Assad shprehet i hapur për dialog me Shtetet e Bashkuara me kushtin që ai të bazohet në respektin reciprok. Në një intervistë për rritin televizive amerikan CBS, Assad u përgjigj komenteve të fundit të sekretarit amerikan të shtetit John Kerry, se Shtetet e Bashkuara duhet eventualisht të bisedojnë me presidentin sirian në mënyrë që të ndihmojnë ndërmjetësimin e fundit të luftës civile. Kjo është vetëm një deklaratë dhe nuk ka asgjë konkrete rreth qasjes politike amerikane drejt zgjidhjes së krizës siriane, por në parim çdo dialog është një zhvillim pozitiv ndaj të cilit ne jemi të hapur, tha Assad. Më herët gjatë muajit, sekretari Kerry tha për CBS se qeveria amerikane po punon bashkë me palët e tjera të interesuara mbi mundësinë e arritjes një zgjidhje diplomatike të konfliktit. I pyetur nëse Washingtoni do të jetë i gatshëm të negociojë me zotin Assad, Kerry tha: "Në fund do të na duhet të negociojmë." Edhe opozita siriane e mbështetur nga perëndimi dhe grupet rebele prej kohësh insistojnë se presidenti mund të ketë një rol të rëndësishëm për të ardhmen e vendit.